Mbrëm rreth orës 19:45 minuta në rrugën Boris Kidrich në Tetov, zyrtarët policor të sektorit për punë të brendshme Tetov kanë privuar nga galeria personin me inicialet RJ, 43 vjeçar nga Gostivari dhe SHF, 30 vjeçar nga Çegrani Gostivarit, për arsye se gjatë kontrollit të kryer ndaj tyre në veturën e tipit Opel Zafira me shenja regjistrimit të Gostivarit, në të cilin ishin transportuar, u gjet heroin dhe një shkop bejsbolli. Të dyja ndaluar në stacionin policor të Tetovës për sqarim dhe dokumentim të rastit, pas të cilës do të përpilohen para shtresat përkatëse. Dje në orën 16 në rrugën e Ilindenit në Gostivar, zyrtar policor të sektorit për punë të brendshme Tetov, departamenti për punë të brendshme Gostivar, me urdhër të gjykatës, ka ndaluar 53 vjeçarin me inicialet RD nga banjica e poshtme Gostivarit për vuajtje të dënimit më burg. Menjëherë pas dokumentimit, personi me inicialet RD është dorëzuar në burgun e Tetovës për të vuajtur dënimin. Mbrëm rreth orës 21:50 minuta në një fshat të Tetovës, punonjësit policor të sektorit për punë të brendshme Tetov kanë privuar nga galeria 69 vjeçarin me inicialet TZ, i cili një orë më parë ishte denoncuar nga e reja e tij, 37 vjeçare, se rreth orës 19 e ka sulmuar fizikisht para shtëpisë së tyre familjare. Po merren masa për zbardhjen dhe dokumentimin e rastit. Dje në orën 7:15 minuta në rrugën Vëllezërit Miladinovi, afër shkollës së mesme Tetov, zyrtarët policor të sektorit për punë të brendshme Tetov kanë ndaluar një 15 vjeçar nga Lërca e Tetovës, të cilit i është gjetur një thikë. Rasti është duke u zbardhur dhe ndaj të miturit do të përgatitet kallëzim përkatës. 37 vjeçarja nga Prelubishti i Tetovës, dje në orën 16 në sektorin për punë të brendshme Tetov, ka raportuar se më datë 1 të këtij muaj, rreth orës 16:30 minuta, është sulmuar fizikisht nga personi me inicialet LS, 36 vjeçar, dhe i kia 34 vjeçar nga i njëjti fshat, për shkak të një zënke të mëparshme verbale mes tyre, ku ishin përfshirë fëmijët e tyre, po merren masa për zbardhjen e rastit. 35 vjeçarja me inicialet SJ nga Gostivari, dje në orën 14:30 minuta në sektorin për punë të brendshme Tetov, ka raportuar se rreth orës 13:30 minuta në rrugën 18 Nëntori, është sulmuar fizikisht nga 21 vjeçari me inicialet EB. Pas dokumentimit të rastit, kundër tij do të përgatitet një parashtresë përkatëse. 57 vjeçarja me inicialet GV nga Tetova, dje në orën 12:15 minuta në sektorin për punë të brendshme Tetov, ka raportuar se rreth orës 8:30 minuta në rrugën Ivo Lola Aribar në Tetov, është kafshuar nga një qenë ndacak. 32 vjeçarja me inicialet IM nga Tetova, dje në orën 16:30 minuta në sektorin për punë të brendshme Tetov, ka raportuar se rreth orës 15:30 minuta në rrugën Strasho Pinxhur në Tetov, është kafshuar nga një qenë ndacak.